Mësimi i profetit, si të fitojmë zemrat me mirësi. A e dini se si profeti Muhammed, paqja qoftë mbi të, e fitoi zemrën e një armikeje? Një grua e moshuar në Mekë urrente profetin dhe i hidhte mbeturina. Profeti, me durim, nuk u zemërua kurrë. Kur gruaja u sëmur, profeti shkoi ta vizitoi. E habitur nga mirësia e tij, ajo u pendua dhe pranoi Islamin. Ky tregim na mëson të jemi të butë dhe të durueshëm. Ndaj, ndiqni shembullin e profetit. Përhapni mirësi dhe ndihmoni të tjerët, sepse kjo është rruga e vërtet drejt paqes dhe dashurisë. Historia e Uwejs el-Karni, një thesar i fshehur i dashurisë hyjnore. A e dini se si një njeri i thjesht, i panjohur për shumicën, mund të arrijë një pozitë të lartë tek Allahu? Kjo është historia e Uwejs el-Karni, një shembull frymëzues për çdo musliman, prind, i ri dhe besimtar. Uwejsi nga Jemeni nuk e takoi kurrë profetin Muhammed, paqja qoftë mbi të, për shkak të përkushtimit ndaj nënës së tij të sëmur. Kjo sakrificë, ky nderim i thellë, ishte më i vlefshëm se çdo gjë tjetër. Profeti Asa e vlerësoi këtë devotshmëri, duke e cilësuar Uwejsin si një njeri me zemër të pastër, lutja e të cilit pranohej nga Allahu. Kjo histori na mëson se nderimi i prindërve është një nga shtyllat e Islamit. Të rinjt, mos e harroni këtë. Prindërit, edukoni fëmijët tuaj me këtë vlerë të shenjtë. Besimtar, le të jetë Uwejsi shembulli ynë. Reflektoni mbi marrëdhënien tuaj me prindërit. Apo i nderoni ata siç duhet? Merrni kohë sot për t'u treguar atyre dashurinë dhe respektin tuaj. Ndani këtë histori me të tjerët, duke përhapur mesazhin e dashurisë dhe përkushtimit ndaj prindërve, një rrugë drejt kënaqësisë së Allahut. Haxhi i vërtet, një histori që ndriçon zemrat. A e dini se bamirësia e sinqertë mund të jetë më e vlefshme se vetë pelegrinazhi? Dëgjoni historinë e Abdullah ibn Mubarak, një shembull frymëzues për të gjithë ne. Abdullah ibn Mubarak, një dietar i devotshëm, po udhëtonte për haxh. Por zemra e tij u prek nga vuajtja e një nëne të dëshpëruar, duke mbledhur mbeturina për fëmijët e saj të uritur. I prekur thellë, Abdullahu zgjodhi të ndryshojë rrugën e tij. Ai i dha asaj familjeje të gjitha paratë e tij të haxhit, duke i dhënë përparësi nevojës së tyre mbi detyrimin e tij. Atë natë, një ëndër e mrekullueshme zbuloi se Zoti e kishte pranuar haxhin e Abdullahut, madje edhe për ata që do të kishin udhëtuar me të. Kjo tregon se Zoti vlerëson qëllimin e pastër dhe zemrën e mëshirshme. Kjo histori na mëson se bamirësia e sinqertë, veçanërisht ndaj atyre në nevojë, është një formë e lartë e adhurimit. Le të jemi të gatshëm të ndihmojmë të tjerët, duke e ditur se Zoti shikon zemrat tona. Le të ndjekim shembullin e Abdullahut, duke dhënë përparësi mëshirës dhe bamirësisë. Kontribuoni në organizatat bamirëse, ndihmoni studentët në nevojë dhe mbështetni projekte që sjellin ndryshim pozitiv në komunitetin tonë. Bashkohuni me ne për të ndërtuar një botë më të drejtë dhe të dëmshme. Historia e Ali Zinit, mëshira që ndryshon botën. A keni dëgjuar ndonjëherë për Ali Zinin, rojen që zgjodhi mëshirën mbi hakmarrjen? Historia e tij është një dritë shprese për të rinjt, familjet dhe besimtarët, një leksion moral që na prek thellë në zemër. Ali Zini, në kohën e kalifatit Abbasid, zuri një vjedhës të dëshpëruar. Por, në vend të ndëshkimit, ai dëgjoi historinë e tij, urinë e fëmijëve të tij. Zemra e Aliut u prek. Aliu e ushqeu vjedhësin, i dha para dhe e këshilloi të mos kthehej në rrugën e errët. Ky akt i thjesht mëshire ndryshoi jetën e atij burri përgjithmonë. Vitet kaluan dhe Aliu u sëmur. Doktori që e shëroi me përkushtim ishte pikërisht ai vjedhësi i dikurshëm. Ai shpjegoi se mëshira e Aliut i kishte zgjuar ndërgjegjen dhe e kishte kthyer në rrugën e drejtë. Kjo histori na mëson se mëshira dhe falja kanë fuqi të shërojnë zemrat dhe të ndryshojnë jetë. Trajtojeni njëri tjetrin me dashuri dhe respekt, sepse çdo njeri ka potencialin të ndryshojë.
Reflektoni mbi këtë histori dhe pyesni veten, si mund të tregoj më shumë mëshirë në jetën time? Ndajeni këtë histori me të tjerët dhe frymëzoni ata të zgjedhin mirësinë. Bëhuni pjesë e ndryshimit pozitiv në botë. Behluli, urtësia e fshehur pas çmendurisë. A e keni dëgjuar ndonjëherë për Behlulin, të çmendurin e mençur? Historia e tij na mëson se mençuria mund të fshihet në vendet më të papritura. Behluli, një figurë urtësiplot në kohën e kalifit Harun er-Rashid, na sfidon të shohim përtej sipërfaqes. Kalifi, i habitur nga mungesa e tij në tubimet e dietarëve, e pyeti Behlulin arsyen. Përgjigjja e tij: dietarët ishin si fura e zbukuruar nga jashtë, por me zjarr brenda, një metaforë e fuqishme për hipokrizinë. Një ditë, Behluli u pa duke hedhur baltë në muret e pallatit mbretëror. Kur e pyetën pse, ai tha se po përpiqej të blinte vend në xhenet. Të gjithë qeshën, por Behluli profetikisht tha: do të vijë dita që do më merrni seriozisht. Pas vdekjes së tij, ata kuptuan thellësinë e fjalëve të tij. Historia e Behlulit na mëson se mençuria nuk gjendet gjithmonë në pamje, pozita apo fjalë të zbukuruara. Ndonjëherë, e vërteta fshihet te ata që shoqëria i nënvlerëson. Le të reflektojmë mbi këtë dhe të hapim zemrat tona ndaj urtësisë që mund të vijë nga burime të papritura. Mos harroni, urtësia mund të fshihet pas çmendurisë. Ndani këtë histori me familjen dhe miqtë tuaj, diskutoni mësimet e saj dhe inkurajoni të tjerët të shohin përtej sipërfaqes. Le të jetojmë me zemër të hapur dhe mendje kurioze.